Bugjeti i policisë shtetit vërtitet e 300 milion euro në vit. Ndërsa zyrtarët e korruptuar shqiptar me zvedit kanë përvecuar, vjedhur dhe investuar në skemat pastrat pastrimit parave 7 herë më shumë. Vetëm në një vit. Është analiza. Dhe janë faktet, jo hartimet boshe. Luftosh korrupsionin, duhet ta shkulësh me themel këtë kancer në zemër të politikës. Dhe për këtë ka vetëm një rrugë. Një rrugë për cilën hipokrizi duar trokitet nga mëngjesi deri në darkë, në një sektor tjetër, një shtyllë tjetër të shtetit, që është drejtësia. Aty, prej vitit 2016, prej vitit 2017, efektivisht, dhjetra magistrat kanë humbur të drejtën për të ushtruar detyrën e tyre si prokuror apo gjyqtar, sepse s'kan justifikuar në disa raste, si që dim publikisht, 1.000 euro pasuri. Garaj, apo një makinë. Ligj është ligj, apo jo? Ha? Ligj është ligj, po jo për politikanët. Jo për zyrtarët e korruptuar. Të cilët fshehin parat e vjedhura qytetarëve dhe na japin mend për luftën kundër korrupsionit. A ka ilaç, a ka derman për këtë? Sigurisht që ka. Është e njëjta rrugë. Është e njëjta rrugë e cila duhet përshkuar edhe për politikanët shqiptar. Për 200 e sa politikanët kryesorë të vendit, vit pas viti duhet bërë vettingu i pasurisë politikanëve, i lidhjeve të tyre të papërshtatshme, i pasurive të rrethit tyre familjar, të rrethit tyre shoqëror, me një praktikë të njohur dhe të pranuar botërisht edhe nga institucionet të rëndësishme si Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit, të aplikuara në vende fqinjë si Italia, ligjet antimafia dhe për këtë Partia Demokratike, ne demokratët, grupi ynë parlamentar, ka depozituar prej 6 nëntorit të vitit kaluar ligjin për vettingun e politikanëve. Jo fjalë, por akte konkrete, vepra konkrete. Kjo na diferencon. Me kastën e vjetër politike, kjo na diferencon sigurisht edhe me autorët e këtij korrupsioni galopant. Vettingu i politikanëve, apo thënë më shkoqur, kontrolli i përvitshëm i pasurive dhe interesave pasurore të 140 deputetëve, 61 kryebashkiakëve, kabinetit qeveritar dhe disa prefigurave më të larta të Republikës, është instrumenti i cili me logjikën ndiq paran, do t'i nxjerr mbi sipërfaqe të vërtetat që fshihen nën ujërat e murrme të teatrit të përditshëm të Tiranës politike, ku paradite bëjnë si kur shanë me njëri tjetrin, dhe pas dite vendosin se cilën grop do të investojnë gradacielën e arshme.